Të gjitha institucionet të cilat ofrojnë shërbime për qytetarët do të monitorohen. Në një konferencë për shtyp zëvëndës, kryeministri dhe dy ministrat e qeverisë Rama kanë prezantuar planin për të rritur eficiencën në administratën publike. Qytetarët do të plotësojnë një pyetësor për shpejtësinë e marrjes së përgjigjes, zgjidhjen e problemit të tyre dhe komunikimin që kanë në punësi me të. Zëvëndës kryeministri Peleshit tha se fillimisht kontrolli do të bëhet me agjencinë e legalizimeve dhe zyrat e regjistrimit të pasurive. Fjala e parë kryqe për të përmirësuar shërbimet publike, për të reformuar ato, është modernizimi tyre, pra modernizimi sistemeve të brendshme të tyre. Fjala tjetër kryqe është vlerësimi i çdo drejtuesi të administratës, jo më nga procesi, jo më nga orët e punës që shpenzojnë në zyrë, por nga rezultati. Pra, sa i kanë shërbyer qytetarit, sa kërkesa janë trajtuar, sa nga ato kanë marrë përgjigje. Jashtë për në qëndrime me administratën e ipotekës, ka qënë Ministri i Drejtësisë Sulejmanjane, a i tha se nuk do të tolerohet më që të mos ketë një përgjigje për aplikimet që qytetari bën në zyrat e regjistrimit, ndërsa paralajmëroi se do të shkojnë për ndjekje penale të gjithë në punësit që i thonë publikut se kanë humbur dokumentat. Zyra e regjistrimit të pasurive pranishme e regjistron automatikisht në sistem elektronik, i skanon dokumentat, edhe sikur të humbi kjo copë letër, është në sistemin elektronik gjithçka. A, mund të kemi nevojë për dokumenta shtesë? Kjo është temë tjetër, por nuk është e vërtetë që dokumentat humbin në zyrën e shtetit. Dhe kudo që dëgjohet kjo argument, kushdo që e dëgjon këtë argument është i lutur ta denoncojë, sepse është automatikisht i kallëzuar për ndjekje penale. Tashmë ata që kanë marrë një leje legalizimi, nuk do të duhet më të çojnë dokumenta shtesë për të marrë certifikatën e pronësisë. Komunikimi për mungesë dokumentash do të jetë me lëviznin dhe jo me personin që kërkon të regjistrojë pasurinë.